Java e parë e muajit gusht i dedikohet çdo vit ushqyerjes me gji për nënat e reja. Për këtë vit tema e javës botërore është ushqyerja me gji për një planet të shëndetshëm. Mjekja pediatre Mirela Dibra tregon për raport televizion se ushqyerja me gji është e pazëvëndësueshme për sa i përket shëndetit të fëmijëve. Një fëmijë që fillon ushqehet me gji herët në mënyrën e duhur e vazhdon atë sipas të gjitha rekomandimeve, gëzon një shëndet të plotë, të mirë, merr antikorpet nga nëna që mbrojnë ndaj sëmundjeve të tjera. Gjithashtu ai formon një profil metabolik shumë të favorshëm që do ta mbrojë në jetën e mëvonshme ndaj sëmundjeve si obeziteti, diabeti, sëmundjeve të tjera metabolike, mund ta mbrojë në fëmirin e hershme ndaj astmës, ndaj otitit të veshit të mesëm. Ushqyerja me gji në thelb shpëton jetën e fëmijëve. Prej 5 muajsh vendi ynë po përballet me epidemin Covid-19, çka ka sjell shqetësim dhe tek nënat e reja. Nëse duhet të ushqejnë apo jo fëmijët me qumësht gjiri, nëse rezultojnë pozitive me koronavirus. Pediatra tregon se nënat me Covid-19 mund të ushqejnë foshnjat me gji. Nuk ka asnjë provë deri tani që virusi të transmetohet nëpërmjet qumshit të gjirit, sipas të gjitha studimeve që janë kryer deri më sot. Kështu që rekomandimet janë që nënat të vazhdojnë të ushqejnë fëmijën me qumshin e gjirit. Nëse nëna shfaq simptoma ose shenja klinike, atëre nëse gjendja e saj ja lejon që të ushqejë me gji, duhet të vazhdojë të bëjë këtë, duke pasur parasysh larja shpesht e duarve, disinfektimi shpesht i sipërfaqeve, larja e gjirit para dhënies gji të fëmijës, të shtitja dhe kollitja në një copë picet e cila duhet të hidhet. Ushqyerja me gji për foshnjat deri 6 muajsh është e mjaftueshme për të plotësuar çdo nevojë të foshnjës. Më pas duhet të shoqërohet me dhënien e ushqimeve shtesë. Nënat mund të vazhdojnë të ushqejnë foshnjat me gji deri në 2 vjeç, apo edhe më tej, sipas dëshirës së fëmijës. Në vendin tonë, trendi nënave të reja është pro ushqyerjes me gji dhe është në përmirësim.